Mirë të nderuar teleshikues, ne rikthehemi sërish në studio në këtë transmetim të drejt për drejt këtu në ekranin e televizionit Fox News. Vjen të mbetemi po së bashku në hapësirën e intervistës për gjatë minutave në vim. Do të ndalemi patjetër tek aktualiteti politik në vendin tonë. Do të ndalemi dhe do të diskutojmë se rekon të gjitha debateve të cilat vinë si pasojë zgjedhjeve parlamentare të 11 majit 2025 dhe të gjitha kontestimeve të ngritura nga Partia Demokratike. Një sër emrash të njohur të listës së hapur në Partinë Demokratike kanë kërkuar rinumërimin e tyre, pavarësisht se janë hasur me pengesa në një farë mënyrë, duket sikur ja kanë arritur, pasi ka qenë vetë Kas ai i cili ka vendosur rinumërimin e kutive në qarkun e Tiranës, në qarkun e Fierit dhe 257 kuti të qarkut të Durrësit. Dhe në të gjithë vazhdën e procesit rinumërimit, i cili do të nisë nga java e ardhshme, debatet mes palëve nuk kanë munguar, por nga ana tjetër nuk kanë munguar as debatet mes njëri tjetrit brenda subjekteve politike, dhe kjo është parë më së shumti tek Partia Demokratike, ku emra të ndryshëm të listës së hapur janë ankuar dhe kanë zhvilluar debate, por kanë patur nga ana tjetër edhe kontestime dhe akuza të drejtë për drejtë se rekon kolegëve të tyre, kjo për vjedhjen e votave. Çfarë ndodh në vijim me Partinë Demokratike, çfarë ndodh me qeverisjen e Partisë Socialiste, këto e shumë të tjera do të kemi mundësi të diskutojmë në studio me Ngjyll Musajin, drejtori i gazetës Telegraf dhe njëkohësisht mik i nderuar i hapësirave tona informative. Ngjyll, të përshëndes, faleminderit që jeson Fox News. Ju e për ftesën dhe ju uroj një ditë të mbarë, por edhe një vazhdimsi në këtë traditë të shkëlqyer që ka Fox News. Të falenderoj. Çfarë është duke ndodhur? Fillimisht të nisim me Partinë Demokratike. Në qoftë se deri përpara zgjedhjeve dukeshin në një farë mënyrë të unifikuar dhe me qëllim për të fituar zgjedhjet parlamentare, menjëherë pas këtyre zgjedhjeve shohim që ka një goditje nga vetë brenda Partisë Demokratike. Dhe këtë nuk e them as unë, nuk e thua as ti, por e thonë dhe e kanë vërtetuar ata vetë. E kanë vërtetuar kandidatët të cilët kanë ngritur akuza kundrejt kolegëve të tyre të njëjtës forcë politike e shumë të tjera. Pastaj diskutojmë dhe analizojmë se rekon edhe atë se çfarë mund të ndodh pas rinumërimit të kutive në 3 qarqet kryesore. Unë mendoj që kjo është një proces shumë dimensional, pasi brenda ka atë që është në realitet, atë që ndodhi në realitet, atë që u përgatit që të sillim dhe të kishim këtë realitet që kemi sot, dhe varianti i fundit është për të dalë nga ky realitet, të cilën vetë dy forcat kryesore politike e gatuan me komisionet e tyre zgjedhore në përgatitjen e kodit zgjedhor. Jo vetëm të këtij të 2025-s, por kemi të njëjtën situatë edhe me kodin zgjedhor të 2021-shit edhe të 2017. Pra, kemi të njëjtët individ, të njëjtët protagonist nga të dyja palët, të cilët pasi e përgatitën siç deshën ata, që në rrethin e madh të politikës dhe të politikbërjes të mos futeshin individ të cilët dilin jashtë kornizës të përcaktuar nga liderët, kemi këtë pasojë që kemi sot dhe ne jemi para një fakti, ashtu sikurse dhe ju e konstatuat me të drejtë, që individ, personalitete, zonja dhe zotërinj, kanë filluar përplasjet me njëra tjetrën. Dhe kjo nuk është e paqëllimshme, kjo është edhe për t'i delegitimuar ata si individ, për t'i thënë shësa të vegjël janë, shësi bëjnë, shësi grinden, për për votat e tyre, se duan mandat, se duan karrike. Nuk është thjesht një strategji, se nuk e din ata se... Është një plan i mirë menduar. Po patjetër. Është edhe nga ana psikologjike për të ndikuar tek individët dhe tek qytetarët. Dhe kjo në një farë mënyrë ngre kahun tjetër Partinë Socialiste. Po Partia Socialiste i vuri ka pak. Filluan sa zëra, atje ka një të parë, që unë gjithmonë e kam cituar, ka një çoban, ai kur e ngre shkopin të gjithë heshtin, patën 2-3 tendenca për të diskutuar dhe i thanë jo. Qofse donte Kasi që të ishte transparent, qofse donte KQZ-ja që të ishte transparente, atëherë patjetër, po të donin, thoshin po, të gjitha votat e partive politike, kushdo që ka, pretendimet i hapin. A e mbani mend, kemi diskutuar pak kohë më parë kur ishim së bashku që thash që këtu i jepet e drejta një deputeti që ka fituar që mund të shikoj votat e veta nëpërmjet vendimarrjes partijake, por ai që ka humbur dhe që mund të jetë i ndeshkuar nuk i lejohet. Po pse? Sepse kështu është përcaktuar në kod.
Pra nuk është përcaktuar rastësisht kjo në kod, është përcaktuar qëllimisht, sepse ata e dinë shumë mirë se si veprohet në zgjedhjet në Shqipëri. Tani ne në vend të diskutojmë, ore kush janë këto dy komisionet partijake ato të cilët merren me kodin zgjedhor dhe pse na sollën një kod zgjedhor nga më të poshtrit dhe më sharlatanët në historinë e shqiptarëve dhe ç'është ky kod zgjedhor që i mbyll rrugën të rinjve, të rejave, intelektualëve, profesionistëve, specialistëve, ekspertëve, patriotëve, atletarëve, por ka marrë të gjithë ushtarët ignorant, të paaft, mediokër. E mbaj mend se çfarë ndodhi në mandatin e parë të parlamentit që kaloi, se sa ignorant kishin brenda, po ignorant analfabet të përçmuar deri në detaje, që nuk dinin të shkruanin, po mi që s'dinin të shkruanin, po nuk dinin të lexonin. Dhe ne i shikonim dhe i dëgjonim dhe kishim vënë fatet tona të familjeve tona, të kombit ton, në duart e atyre mediokrëve, të cilët miratojnë me karton ligjet për të ardhmen e këtij kombi. Dhe e mbajmë mend se çfarë ndodhte në parlament, kur njëri bënte kërparata, njëri dilte këtej, njëri nuk dinte se ku ishte. Njëri fliste për flokët kaçurela, flokët kaçurela, tjetri për vodka, tjetri kupton sa hyrje, kjo tregon dhe nivelin, por kjo është edhe zhvlerësim edhe për kombin. Dhe ne mund ta fillojmë që nga parlamenti i 1920-s, që ishte në kongresin e Lushjes, edhe shikoje se çfarë burrash të mençur kishte. Mund ta shikoje që nga deputetët e shpalljes pavarësisë, të cilët ishin në lista burra fisnik nga më të nderuar në historinë e kombit shqiptar, që nga Ismail Qemali pare e me radhë të gjithë. Po pse ndodhte kjo? Ndodhte kjo dhe ndodhte se nuk i duan njerëzit të cilët debatojnë, të cilët mendojnë për hallet e qytetarëve, për hallet e popullit, të cilët mendojnë për shkollat, për kopshtet, për çerret, të cilët mendojnë për rrugët, të cilët nuk duan që trafiku t'i marri 4-5 orë t'i çmendin në rrugë, që burimet që krimi dhe kriminaliteti po bën namin, që pasuria kombëtare po ikën, po grabitet me koncesione, me prokurime të publike të fsheta, me kontrata të fsheta, me kriteret të cilat favorizojnë vetëm individ të caktuar në kurriz të popullit. Dhe çfarë ndodh? Shqiptarët marrin arratin dhe ikin. Ne pam se çfarë nxori të dhënat e fundit të Instat para 2 ditësh, që popullsia e shqiptarëve është në kufit e një çmendurie, ka zbritur diku tek 2.4 milionë 800 e ca mijë, 2 milionë e gjysmë shqiptarë. Po pse kështu do vazhdojmë ne? Me këtë ritëm do ecim ne, po në ecim drejt shpopullimit. Dhe tani neve po e kuptojmë, unë e kam kuptuar për vete se kam qenë gjithmonë kritik për sa i përket çështjes kombëtare, që raporti Bankës Botërore që thoshte në vitin 2050 Shqipëria do të jetë nga 800.000 deri 1 milion. Dhe kjo është një çmenduri, kjo është një krim i papar që i bëhet këtij vendi dhe këtij kombi. Ja te iki kemi në rrugë. Po kur do ta kuptojmë ne, Angel, që Shqipëria është duke shkuar drejt kësaj rruge, pavarësisht atyre që dalin përpara integrimi në Bashkimin Evropian, rritja e numrit të turistëve, investimet e reja dhe çdo gjë tjetër që reklamohet sot në rrjet apo qoftë edhe në televizionet tona. Se në momentin kur ne ndjekim televizionin apo rrjetet, na duket sikur Shqipëria nuk ka asnjë problem dhe asnjë hall të mundshëm. Por nëse do t'i thellohemi dhe do hymë dhe do prekim atë realitetin e asaj familjes që është në një zonë të thellë malore, atëherë do ta kuptojmë se unë do thoshe që po të dalim jo të vëmë thjesht në zonat e thella malore. E mora shembull. Të kuptoj është plotësisht e saktë, sepse ky ka qenë krahasimi të paktën para 10-15 vjetësh, ne thoshim në zonat rurale, në zonat malore, ku s'kishte as drita. Tani po të dalësh nga qendra e Tiranës, po dole nga bloku, do shikosh që bllokohet direkt trafik. Po kemi bërë unazën, po prap bllokohesh, po si ka mundësi? Po pse janë bërë të paramenduara? Janë të paramenduara, se nuk shfryjnë, nuk kalojnë, ku do vënë? I ke marrë si punë inkës, se hap dhe në fund i ke ngecur në një vend. Pra, të krijove hapësirën e madhe dhe i ngec atje në fund. Po jo, prandaj duhen ata ekspertët që themi ne dhe specialistët. Le ta harxojmë pes para. Kjo është arsye që unë gjithmonë e kam diskutuar edhe me shumë ekspertë huaj për shkak edhe të procedurave të punës ku kam qenë, edhe tek KLSH-ja, edhe tek avokati i popullit, edhe tek të gjitha takimet ndërkombëtare që kemi bërë që nga Varshava, Berlin, Budapest, në këtë Norvegji, Danimarkë, Francë,
ka ekspert, nuk të lej njeri që ti që ndarkën ta shpërdorosh, se nuk ke vrim miu ku të futesh. Nuk ke vrim miu ku të futesh. Dhe ata marrin të gjithë ekspertët dhe ato para mendojnë mirë se ku do hidhen, se nuk mund të hedhësh ti dhe të rihedhësh. Ja ti ke kesh Tiranën, po të marr koti shembull, ja Durrësin. Shiko, të njëjtët rrugë bëhen nga 20 herë. Të njëjtët trotuare bëhen nga 20 herë. Ora, ka një projektues, ka një plan strategjik këtu se ç'do bëhet. Se prandaj nuk hidhen investimet në vende të tjera. Që të bëjmë në Shqipërinë atë që thatë ju me të drejtë, a vëmë ne dot në BE. A di sa na duhen ne? Minimalisht do na duhen 50 miliard euro vetëm për ujërat e zeza, ujërat e bardha, shtrirjet e kablove të sinjalistikës, të ndriçimit të internetit. 50 miliard euro. Pastaj fillojmë me të tjerat. Pra llogaritje se sa jemi ne. Vetëm borxhi i Greqisë para një 5-6 vjetësh kur u fut në atë krizën e madhe Greqia shumë e fuqishme me turizëm të llatarshëm në krahasim me turizmin tonë, se ne burremi me një ishull ne e zëm 20 herë. Greqia ka 200 ishull. E ka gjithat vëri bregdetare apo Turqia. Dhe ata morën një bonus të shpejt grekët për të dalë nga situata diku 220 miliard euro nga Bashkimi Evropian. 9 milion banorë është. 3,5 ishim ne ato. 220 miliard euro. Tani si mundet të krahasojmë ne të vazhdojmë ne të ecim? Duhet shumë punë. Nuk janë këto buzëkuqet që fillojmë lyejmë ne. Ne s'kemi ndriçimin, ne s'kemi rrugët e përfshatra, ne s'kemi prodhimet e bujqësisë, ne s'kemi sistemin zinxhir. Tek ne nuk ka më baktitë, ne nuk ka më ushqimet, ne nuk ka më prodhime elektorale. Për çfarë do të vijë turisti më nesër? Ai të vjen një herë, nuk të vjen më. Dhe se çfarë thon, vjen për qef aty dikush tjetër, sepse ke liberalizuar ti ashashin, sepse të gjithë ty mos e vinë sa të rinë ty mos ashash dhe qarkullon sa heroinë. Shiko, po dhe turizmin që ne flasim për këtë numër kaq të konsiderueshëm të këtyre vizitorëve, nuk është se kemi të bëjmë në turizëm militar apo turizëm që ka konsum të madh. Në qoftë se ne dalim në rrugët e Tiranës, shohim të paktën pjesa dërmuese janë turistët ata me shpina që as në restoran nuk shkojnë të hanë, por shkojnë në byrektora apo qoftë edhe në fast food, 2 byrek, 1 dhall apo qoftë një hamburger, sa do të thjesht, edhe shkojnë tek hostelat, tek ato ku e kalojnë natën me 10 euro. Kjo ndodh sepse po ti ikësh në Itali dhe në Greqi dhe në Turqi dhe në Spanjë, edhe në Francë, do të shikosh që çmimet janë shumë herë më të lira se këtu më, prandaj ata i shikojnë. E di. Unë kam dhënë në prova dhe unë kam marrë materiale, madje para ca kohësh botova një shkrim të gjatë, kam dhe një tjetër gati për krahasimin e çmimeve. Mund të jap sa shembull që është qesharake. A mund ta mendosh ti që 1 kg merluz në Valencia ishte 3 euro. 3.000 lekë më. Këtu është 15.000. Një shishe verë, 1.2 euro dhe 2.8 euro vera më popullore, që s'kishte. Birrat i bide diku tek 110 lekë të vjetra me tonat. Edhe s'po them prodhimet e mishit, e të proshutës, e të sallamit, që ishin në çmime shumë qesharake. Pra ata pjesën e ushqimit e kanë zgjidhur një. Ata pjesën e cilësisë ujit e pijeve kanë zgjidhur, ndërsa ne këtu vazhdojmë të vuajmë. Pse? Ne mishin e pulës kemi frikë ta marrim, prandaj marrin çantat se dinë ata se ti e ke me salmonele, nuk të kontrollon njeri. Sa akuja vjen vërdall se ti kandidatin drejtues e akuse çon kandidat për deputet. E merr nga vettingu i pavarur, e çon drejtor, tani e çon për deputet. Pra e mbyll ciklin për të thënë që unë kam njeri politik. Kjo nuk e them sepse këtë bisedë që bëjmë ne e bëjmë thjesht për interesa politike, nuk na intereson. Jemi të zhveshur dhe zhvishemi, as na e majta as e djatha. Po marrim thjesht me individët të cilët drejtojnë ca institucione dhe që mbajnë me taksatona, ne këtë kërkojmë. Çfarë po i kërkojmë? Po i kërkojmë që mishit mos jetë infektuar. Që ata fëmijët e çerdhë dhe kopshte mos elmohen nga vezët e salmonel. Se prandaj vjen prindrit derdhin gjak e sakrifikojnë për të mbajtur fëmijët në çerdhë. Dhe ti vetë i elmon se ai jep firmave dhe kompanive të deputetëve. Sepse ti merr mishin nga Brazili me salmonel dhe po i elmon njerëzit. Dhe kjo është e pafalshme. Dhe askush nuk ndihet. Pse? Sepse i ndajnë bashkë parat. Ja këtë maskarallik bëjnë. Dhe të gjitha këto që ne po diskutojmë dhe mund të merremi sa të duash, në fundit ka një proces, është vota, që të kthehemi tek ajo që e nisëm. Është diskutuar, janë diskutuar ndonjëherë të gjitha këto probleme që ne sapo theksuam në këtë moment nga deputetët ose në parlament. Po sepse nuk kanë interese, nuk e prishin dot me të parë, se nuk u amban, nuk dalin dot nga ajo rrethi të cilat i kanë thënë që ti do flasësh,
Ti do thuash kaj, ti s'do thuash, madje një pjesë të tyre i kanë dhe fjalimet. Jo, se nuk i kam dëgjuar I kanë dhe fjalimet ndonjëherë. e Edhe atëherë kur i kam dëgjuar, janë të porositura. Po të marrin shembull, më thuaj të lutem marrin dy partitë politike. Ju me të drejtë nisët shqetësimit e opozita dhe unë e kuptoj që opozita nuk është për të marrë sot, se është e turpshme të merresh me opozitën, do të merresh me opozitën. Por unë me opozitën nuk merrem se opozita do të jam rregull tot. Mirë keq i kanë fituar i Vodha si Vodha, i Grabita, mi dhan, me të drejtë, pa të drejtë, unë jam rregull. Ti si opozitë ç'a bëre? Ti si do ngresh shpresën e shqiptarëve? Po kur ti më bën mua lista të mbyllura dhe më fut aty në një atë lista të mbyllura të gjithë militantët e tu, duke abuzuar me votën time dhe mua më detyron që thua ti voto, bëj çfarë të duash, unë listat i kam mbyllur vlla. Në Tiranë po 12 miqtë e mi unë i kam zgjedhur, 12 ushtarët e mi unë i kam zgjedhur, të tjerë të bëjnë çfarë duan, s'ma ndjen fare. Po ti si opozitë pse pranon këtë gjë? Dhe pse nuk e le të lirë? Sepse këtu është e djegur opozita me këtë lloj kodi. Se po ta kishte lënë të lirë, nga i pari deri tek 37-ja, 43, meqense ka atë kodin përqindjes të listës, të gjithë do ishin të barabartë në start të barabartë. Tani si mund të nisësh ti 12 i ke zgjedhur ti, 2 i ke preferencial, 3 ti, vajte 15, për çfarë të gjithë e dinë, si apo do ditë me llogari. Tani e të hapur dhe do shikoj ti se sa shumë vota do prodhonte, se sa shumë marrëveshje brenda llojit do prodhonte, se sa mirë do i bënte edhe individit. Sa ty do kishte të drejtë pastaj. Po vetëm zonja Tabaku dhe doktor Ali Mehmeti prodhuan vota sa për 3 mandate. E kam dëgjuar unë këtë, Havi, por kjo nuk është, e kam dëgjuar edhe nga këta një pjesë e mirë e njerëzve që thonë që ky mori kaq vota, ky i Partisë Socialiste mori kaq vota, s'po i marr me emra se janë. Jo, absolutisht. Problemi është, po të kandidonte Edi Rama, asnjë nga ata të PS-s nuk merrte vota më shumë se Edi Rama. Ashtu sikur se nuk merrte më shumë se edhe ai zvend si Edi Ramës atje. Ashtu sikur se po të kandidonte Berisha vetë i pari dhe Meta të ishte i pari në listën e vetë, tjetër nuk do merrin këta tjerë kaq listë. Nuk do merrte dot as Tabaku dhe as Ali Mehmeti dhe as tjetri më shumë vota se do merrte Berisha. Nuk do merrte. Mirë, po shiko, ne bëjmë këtë krahasim ndërmjet votave që kanë marrë ata të listës së mbyllur dhe votave që kanë marrë këta të listës së hapur. Ta kanë marrë votë, po sepse lista e mbyllur ishte orientimi mos u merrni me listat e mbyllura. I jeponi këtyre tjerëve. Dhe ky ishte problemi i madh. Prandaj thash që kjo ishte një lojë e cila filloi dhe përçarjen. U bë qëllimisht kjo. U bë qëllimisht për të përçar grupin poshtë, që ata të hanë kokën me njëri tjetrin dhe të mos merren me liderët e partive dhe me grupin i cili ishte në pjesën e listave të sigurta, por le të hanë kokën me njëri tjetrin, kështu që jemi edhe ne rehat. Po dhe çfarë prodhon kjo e ngrënia e kokës së njëri tjetrit? Kjo prodhon një kaos. Sepse ke ardhur nga një përçarje që ne e dim shumë mirë se si erdhi ajo përçarje disa vite më parë dhe përfundon sërish me përçarje brenda vetes. Ne kemi folur dhe kemi diskutuar për mundësitë që dhe përçarjen apo qoftë edhe përplasjen mes Partisë Socialiste, po jo. Duket sikur Partia Demokratike e paska më të theksuar se ndodh ajo që theti pak më parë. Partitë e pushtet gjithmonë janë të konsoliduara, këtu dhe kudo në botë. Partitë e pushtet nuk kanë shumë devijime sepse ka atë censurën e fuqishme që unë të nxjerr nga rreshti. Edhe të nxjerr shumë kollaj në rreshti se i ka të gjithë arsenalin në dispozicion. Që do të thotë, ka drejtimin, ka politikën, ka partinë, ka pushtetin, ka ministritë, ka policinë, ka institucionet, siç e kemi ne, ka kudo në botë. Nuk mund të organizoj dot, ja tek e kemi merri këtë dushti, edhe në Shtetet e Bashkuara ku kanë filluar debatet. Sado që keti një pushtet lokal në Los Angeles, i cili është i demokratëve. Në fundit, kur vjen fuqia qeveria qendrore me forcat speciale, qoftë gardës kombëtare dhe qoftë me forcat speciale, të gjitha sheshore. Pra, dieta, pushteti është më i fuqishëm dhe më i konsoliduar. Unë e pranoj plotësisht dhe edhe mua ky më shqetëson. Opozita e cili do vendi, opozita e cila do qoftë majta apo diat, duhet të jetë një shpresë e madhe për njerëzit e thjesht, për vegjëlinë shqiptare, për intelektualët, të cilët duhet ta shikojnë në dritë syrit për të bllokuar dhe për të shinjestruar cilindon gabim fatal që bën qeverisja me apo pa qëllim, duke e katandisur vendin siç jemi ne në një situatë fatkeqësisht do të jemi jo të mirë dhe të sigurt. Por edhe reagimi ndërkombëtar, mos mendoni se mundet që ta kapërtin dhe ta hanë kollaj gjithë këto lloj lyerjesh e gjithë të fasadash. Ti je i bindur që ata e shikojnë shumë mirë që këtu ka dhe një lojë brenda llojit, këtu ka dhe një lojë brenda politikës, këtu ka dhe një lojë
dhe një lloj marrëveshje të heshtur mes palëve, ku secili është më rregull. Punët vazhdojnë, bizneset vazhdojnë, tendrat vazhdojnë, punimet e tjera vazhdojnë, kush e përjeton dhe kush e goditet shtresa e thjeshtë e cila kur shikon që nuk ka shpresë, fëmijët e tyre marrin arratin, familjet ngelen bosh, ja te kemi dhe statistikat e fundit, është rritur brenda 4 vjetëve, është rritur gati me 3,2% mosha mesatare e pleqërisë, që do të thotë që nëse ti kishe 10 të rinj dhe 10 të moshuar, 20 dhe mesatare po e zëmë, ishte 50 me 50, ty të ka ikur 5 të rinj, ka ngelur këta 10 të moshuarit dhe ka vajtur disbalanca 70, po të them kot me 30%. Dhe ky është fatkeqësi, por ka dhe një gjë që ky brez i ri këta gabojnë në rënd që ose e duan qëllimisht, unë mendoj që e duan qëllimisht të kenë sa më pak të rinj, sa më pak intelektual në përkëm, sepse kështu i kanë është më lehtë për t'i kontrolluar. Për t'i kontrolluar dhe për të mbyllur ato që kanë bërë. Por pjesa e brezit të ri po iku, vazhdon shkollimin, filloi një punë, krijon familjen, nuk të kthehet më. Përvoja ka treguar që nuk të kthehet më. Dhe shqiptarët e kanë këtë gjë që pjesa e brezit të ri ikën edhe sot e ke në Angli, që kanë ikur, kanë marrë fëmijët, prindrit e tyre, po vinë prindrit në Shqipëri, po blenë në një shtëpi dhe po rrinë. Por të rinjt nuk ke shans që të vinë as në Amerika dhe as nga Anglia, apo as nga vendet e tjera të perëndimit. Absolutisht, patjetër, jam shumë dakord me ty në këtë rast, Ëngjëll. Ndalem pak te rinumërimi. Tirana, Durrësi dhe Fieri. Çfarë sjell? Çfarë prodhon? A e shton akoma më shumë këtë debatin e brendshëm ndërmjet palëve, apo do të qetësoj deri një farë mënyre gjakrat për pretendimet e kandidatëve përkatës? Për mua, gjërat duhet të kishin filluar nga kodi zgjedhor, sepse me këtë që po diskutojmë numërimi nuk prodhon asnjë gjë. Sepse kur kreu i opozitës Berisha deklaroi që vota ka vdekur pa u filluar votimi, do thotë që edhe ai vetë ishte koshient dhe ndërgjegjshëm, sepse gjërat janë bërë që në fillim. Pra, janë përcaktuar, paracaktuar me vendime, pa vendime, njerëzit janë prekur, janë ofruar, janë njohur e tjera e tjera. Ka filluar votimi që në mëngjes. Ai diti që një pjesë e mirë e këtyre partive të opozitës ose opozitës nuk ishin numëruesve, nuk kishin as antar në përkomisione. Mos e shikojmë Tiranën, ai ditë se çfarë bëhet në fshatrat e Tropojës, po Markotët të Skraparit, të Korçës, në fshatrat e thella të Lumit Vlorës, ku di unë, të Librazhdit, apo të Dibrës e tjetër. S'kishin antar, s'kishin antar. Atë çka kërkon ti kur ti s'ke bërë organizimin tënd të brendshëm? Po ka dhe një parim, edhe beso dhe kontrollo. Pra, ti do vesh një antar, do vesh edhe një vëzhgues. Prandaj është ai parimi, antar vëzhgues, që ti secili të mbajnë në tiro njëri tjetrin. A e pengoi këtë proces ndërmarrja e primareve? Jo, nuk mendoj fare. Ajo s'do të ishte bërë për mua. Nuk do të ishte bërë fare. Në fundit, këto çështjet e primareve, njëra këto merru te çështjet e zgjedhjeve të partive. Dhe pjesa e votuesve mos u merr fare. Sepse edhe unë jam votues dhe nuk jam antar i asnjë partie. Nuk kam pas asnjëherë test të asnjë lloj partie deri më sot. Dhe kam votuar herë andej, herë këtë, herë në qendër. Nga kush ka menduar unë që ky individ është njëri që ka vlera qytetare dhe intelektuale. Atë pse më thua ti, më bën ti mua primare, fjala bie, po marrin shembull, për çfarë? Mua s'mi indoktrinon dot. Që ti do mendosh që cili militant voton më shumë për një drejtues politik edhe të më marrësh dhe mua, po unë që jam gri, unë atë dua, nuk dua. Unë nuk dua që asnjë nga militantët politik, partia të partive të jenë në nivelin më të lartë të drejtimit të shtetit. Unë dua njerëz të paanshëm që partitë i kenë të dorës dytë. Ti mi kërkon dhe mi sjell në tavolinë dhe unë nuk ti votoj. Ja, ky është e thjeshtë. Kështu që ajo primareve ishte një gafë e madhe, primare dhe t'i bënte brenda strukturave të partisë për zgjedhjet partijake, po jo për sistemin zgjedhor, qoftë qendror, qoftë sistemi lokal. Dhe njerëz ka shumë, dhe intelektual të pavarur ka shumë, edhe njerëz të mirë të ndershëm ky vend ka shumë, po nuk i duan, sa ata nuk të dëgjojnë. Edhe pjesën e brezit të ri e ke parë, shumicën e brezit të ri e duam, po brezin e ri e kanë zhvlerësuar. Pse? Duan të fusin njerëzit e tyre një përmbesa dhe prandaj aty është bërë një nepotizëm total, është bërë nga të gjitha partitë politike. Dhe përsëri kjo është e pafalshme dhe askush nuk mban përgjegjësi. Çfarë mendoj unë? Mendoj që kjo klasë politike duhet të ikë një saat e parë. Kjo klasë politike ka mbyllur misionin e vet
me nder apo me turp nuk po i vë asnjë emër ta gjej vetë, por është kartë problemi që duhet ikin. Sepse edhe largimi i shqiptarëve në fundit nuk është gjë tjetër, por largimi i shqiptarëve është revolt dhe një lloj proteste duke mos qenë dakord me vendimarrjet e klasës politike shqiptare. Prandaj dhe ata kanë zgjedhur këtë rrugë duke u larguar. Dhe ne themi do sjellim shqiptar, si do i sjellim? Ku? Kur ti vete në plazh atje dhe ti nuk lahesh dot në ujë, se të vjen ai tjetri o të merr jetën me xheski, ose të lë pronarit me shkop e çadrës së koka, se le as ulesh në rër, a thua se ka lënë babai dhe nëna. Ka një ligj që nuk të lë. 100-150 metra nga via Bregdeta e detit nuk lejohet askush, është pronë e gjithë shqiptarëve. Dhe ti ke marrë, ke prerë dhe pisha, ke zaptuar dhe rërën, dhe ti rribën kashillik. Pse? Sepse ai merr aty fton grupe njerëzish, pensionistë, veteran, individ, drejt shejtan paguan për të mbledhur vota për ty. Prandaj e bën. Dhe ne këtë e dim shumë mirë se si bëhet. Dhe këtë duhet të luftojnë shqiptarët. Po me këtë klasë politike është shumë e vështirë, sepse kjo klasë politike është e molepsur nga gryka deri te majkëmës. Dhe prandaj edhe nuk del dot nga situata. E vetmja zgjidhje është që shqiptarët duhet të marrin në dorë fatet e tyre. Ne i kemi sytë ndërkombëtarët. Sa herë këtë thirrje, po kur do jetë ai moment se e momentin edhe tani e kishin. Unë nuk kam pas ndonjë lloj preferencë dhe kam dyshimet e mia për shumë gjëra edhe nga ato partitë e reja për mënyrën se si erdhën e kush i solli njërin tjetër. Por më mirë zgjidh alternativë të re, le të jetë më pak e vlefshme, më pak publike, më pak me PR, se sa të zgjedhësh një klasë politike të cilën kemi 30 e ca vjetë kemi provuar. Nuk ndodh në asnjë vend të Evropës. Më gjej ca lider 30 e ca vjeçar që të jenë në politikë. Më gjej të ti, unë të paktën në djenin time e di dhe i kam studiuar dhe i kam listuar dhe nuk di që të ketë klasë politike 30 vjeçare pa lëviz në vendi. Se kjo është problemi. Ne nuk kemi institucionet pavarura, po bota këtu e fillon me drejtësinë e pavarur. Po ne nuk e kemi drejtësinë e pavarur. Ne ishim nga breshri dhe ram në shi. Ikëm nga i ujë përvëluar dhe ram në zjarrin e vulkanit. Sepse nuk ishte ajo drejtësia që kërkonim ne vetingu. Janë marrë gjithë militantët politikë dhe partijak. Ja tek i ke. 90% e drejtuesve të vetingut sot janë drejtues politik për institucione shtetërore. Kjo është e pafalshme dhe turpshme dhe ky është një dështim total. Sa të duash ke allizhverishe të bëra, shkelje, mitmarrje, pagesa, drejtje me të birë. Prandaj dhe ky sistem është një sistem tërësisht i dështuar dhe duhet të fillojë të spastrohet nga themelit. Një drejtësi e pastër, një drejtësi model, një drejtësi e pa korruptuar e çon të gjithë drejtuesit politik lokal dhe qendror, të gjithë nënpunësit administratës që abuzojnë me pronën e shqiptarëve, me ligjin dhe me të drejtat e njeriut, i çon në burg, por nuk i çojnë sepse ata janë të varur. Le të më të dali mua një nga punojësit e nënpunësit e drejtësisë së re. Kush të dojtë? Të policisë shtetit, të shërbimeve të tjera specializuara, të IKMT-s, të Bregdetit, këtë dush ti, le të dali edhe të dali kundër qeverisë. S'del dot? Jo. S'del dot. E tha vetë kryeministri, dhe le të vi, tha, spaku ta preki telefonin tim. Qa ishte kjo? Le të vej ta preki, ta marri. Unë e kuptoj që dhe në djenin time, shtetet perëndimore që duan vërtet një demokraci, kanë djeni të plot për gjithçka është bërë dhe bëhet në Shqipëri. Se si mbahet shteti, si mbahet pushteti, se kush janë drejtuesit. Shtetet e Bashkuara, në djenin time, kanë një strategji të tyre, shumë shpejt, pasi të mbarin këto situatat në të cilat i kanë akoma ta afro, siç ishte edhe rasti Palestinës, edhe Iranit tani, edhe Ukrainës, dhe do të jeni të bindur që do merret edhe me Ballkanin me dorë të hekur. Edhe jam i bindur që do të japin një zgjidhje shumë të shpejt, besoj që brenda një viti do japin një zgjidhje shumë të shpejt edhe situatës në Ballkan dhe të liderëve autokrat të korruptuar, pozitës apo opozitës qofshin ata. Pra, kur themi që duke qenë se jemi në mbyllje të hapësirës, kur themi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kenë dorë të hekurt në Ballkan, sidomos me liderët apo qoftë edhe me zhvillimet me liderët autokratë, me gjithë korruptuarit të cilët mbahen nga parat e krimit, të drogës dhe trafiqeve. Se kuptohet. Të PPP-ve, koncesioneve. Po si do të ndikojë kjo në politikën në Shqipëri? Po marrim konkretisht Shqipërinë. Absolutisht, se ti mendon që po të vini juve ministër i arsimit, po e marrë kota, ministër ku di unë në një institucion i turizmit. Ju kujtoni se di më shumë ato që janë? Të vetmit diferencë
e juaj nga jo është që ju jeni i pa korruptuar, jeni i pa kapur, po e marrë si një djalë i ri model, i pa kapur, i pa korruptuar, përballë një njeriu të cilit është i korruptuar, i kapur dhe janë servil të liderit kaq. E qartë. Pra, të gjithë ata të cilët kanë futur duart në xhepat e qytetarëve, do të vi momenti për të duhet të marrin atë që meritojnë, duhet të marrin dëshkimin. Por për mua, dëshkimi duhet filloj nga ata të cilët kanë hartuar ligjet të qëllimshme, të cilët realizojnë vjedhjet dhe abuzimet me pasurinë e këtij vendi, me jetën e këtij vendi, me të drejtat dhe liritë themelore të njeriu. Ti nuk ke të drejtë, kushdo qoftë individ, sado i pasur apo i varfër, njeriu i thjesht apo ai i nivelit më të lartë. Ligji është një për të gjithë dhe duhet të respektuar me rregullin më të madh. Fajësinë dhe pafajësinë e jep vetëm sistemi i pastër gjyqësor. Tek ne nuk ka dhe ne nuk kemi arritur që të ngrejmë një sistem gjyqësor të pavarur. Vetingu është një sistem tërësisht i dështuar, edhe gjysma e anëtarëve të vetingut kanë dalë me procese të rënda në aktivitetin e tyre, me falsifikim, manipulim, veprimet paligjshme, që nga koha që kanë kandiduar, që nga koha kur kanë falsifikuar letrat dhe veprimet, ka pasur probleme të tjera dhe ata sot kanë pjellë dhe kanë nxjerrë këtë sistem. Të mos harrojmë që kishe njerëz siç i ke deputet, i cili kishte marrë një gjob në Itali, në Itali me makinë, pa e ditur që ne tani e kuptojmë, unë të paktën që kam vite që kam dalë jashtë dhe di, por pjesa shqiptare që e shikojnë që kamera ta merr të nxjerr gjobën, ta lë gjobën aty, ti ke ikur, ndoshta se ke parë, për këtë la mandatin e deputetit. Ndërkohë këtu ti ke njerëz të falsifikuar, kanë falsifikuar dokumenta, pasaporta, letra, kanë vjedhur, kanë qenë dënuar dhe ata kapin nivelin më të lartë. Dhe ata do më japin mua drejtësi, dhe ata do më prodhojnë mua drejtësi ose njerëz që të japin drejtësinë këtij vendi, s'ka shans. Nuk ka asnjë mundësi. Prandaj jemi ne katandisur në këtë vend ku kemi 35.000 dosje, të cilat flen gjumë. Pas 20-30 vjetësh, çfarë do bëhet? Para ca kohë kishte një problem të madh. Në vitet 91-92, pronarët vajtën për të marrë pronat me prindrit e tyre. Prindrit e tyre ishin në moshë, sepse e dinin se ç'ishte prona e tyre që nga koha kur u bë reforma agrare u sekuestruan pronat, dhe më vonë, pas 20 ca vjetësh, ata fëmijë të cilët shoqëronin prindrin u bën burra 30-40 vjeç, sot ata vjen prapë kërkojnë pronë dhe kanë marrë fëmijët e tyre prej dore. 3 breza nuk merr dot pronë. Pse? Sepse pronën e kanë marrë oligarkia ajo. Faleminderit shumë që ishe sot në Faks News, gjithmonë është kënaqësi prezenca juaj. Edhe unë ju falenderoj me gjithë zemër dhe ndoshta ne jemi çik të ngarkuar për sa i përket si mundësisë të madhe që ka, mundësive të mëdha që ka vendi ynë dhe pamundësisë të cilët nuk lejojnë politika që ky vend të ecë përpara. Le të shpresojmë që ky realitet të ndryshojë shumë shpejt. Po ne do bëhemi. Faleminderit edhe një herë. Ne shkëputemi në publicitet, rikthehemi pas pak.